Mirë se takuar mirëshikues të Klan Kosovës. Sonte në pjesën e intervistës do të flasim për bimën aloe vera, e cila njihet gjithsesisht për ndihmën e saj për të lehtësuar dhimbjet e djegjeve, si dhe për përdorimet si dekor në për shtëpi. Mirëkohë, kjo bimë ka edhe vjetra ndikime të tjera në shëndetin tonë, për cilat flasim pas pak në studio me Anila Mirditën. Për fillim mësojmë se cilat janë kronikat që ishin sonte me ne. Kush është pronari makinës Zastava 850 apo Fiqa të vitit 1983? Cilat punime po prezentohen në ekspozitën Hije të Bardha në galerinë Çahili? Të flasim në pjesë të parë për aloe verën dhe ndikimet e saj në shëndet, por edhe përdorimet shumëta të cilat mund t'ju hyjnë në jetë për çdo ditë në për raste të ndryshme. Anila Mirdita nga Bio Natural Shop vjen studio për na treguar gjitha këto përdorime. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Atëherë kësaj herë kemi gjelin e aloe verës, sepse disa herë kemi pas edhe bimën në studio për të tjera raste, por kësaj herë gjithsesisht e përfshijmë aloe verën. Aloe vera është konsideruar bima e përjetësisë, kështu që është e durë, ndoshta ti kushtohet një minutazh i vogël, edhe pse për aloe vera nuk do të mjaftonte ndoshta një ditë e tërë për të folur për të gjitha efektet që i ka. Është e njohur që në lashtësi dhe efektet që i ka në organizëm vërtet janë manice, duke qenë se është e pasur, quhet pra ndryshe një minier me minerale dhe me vitamina. Efektet e saj më përpara janë vërtetuar nga eksperienca, por me kalimin e kohës, gjithmonë në më shumë mori një vëmendje të veçantë dhe është studiuar dhe nga studime të tjera pra shkencore, për të cilat rezultatet kanë rezultuar pra të vërteta. Dhe gjithmonë në më shumë po bëhet pjesë e dietës ditore të shumicës së njerëzve të cilët dëshirojnë një jetë të shëndetshme. E mira e kësaj bime është që jo vetëm gjen për dorim në pjesën e jashtme të trupit tonë, pra në lëkurën dhe flokët, por edhe në pjesën e brendshme. Kryesisht ashtu siç e përmendët edhe ju, aloe vera njihet për efektin që ka në shërimin e lëkurës, në shërimin nga djegjet, kryesisht djegjet, domethënë me zjarr ose edhe gërvishtje të lëkurës, por edhe djegjet në plazh nga dielli nxehtë. Ajo është shumë e mirë sepse e shëron lëkurën më njëherë dhe nuk lë asnjë shenjë. Përveç kësaj është përdorur si një ide, një sekret shumë e mirë edhe nga nënat e reja, të cilat vërejnë një acarim të lëkurës tek bebet gjatë ndrimit të pelenave. Gjithashtu, duke qenë se ka pra një efekt freskues dhe shërues, do të jetë një zgjidhje ideale edhe në këtë rast. Përveç lëkurës që gjen një përdorim të gjerë edhe tek rrudhat, kryesisht duke qenë se ka një efekt antioksidant dhe i fillon dhe i rigjeneron qelizat, gjithashtu përdoret edhe për striat. Në striat, të cilët janë në fazën e tyre fillestare, pra në formën akoma janë të kuqe ose ngjyrvjollcë, preferohet që të vendoset xheli pastër i aloe verës, mund të merret direkt nga bima ose edhe xheli që është në shishe dhe të vendoset mbi stria, kështu që gradualisht do fillojë të bëjë rigjenerimin e qelizave të dëmtuara dhe në shtresat pak më të thella të lëkurës. Ndërsa për flok është shumë e mirë sepse do të pastroj skalpin, pra lëkurën e kokës, nga të gjitha problemet siç mund të jenë edhe zbokthi ose yndyra, por në këtë moment përdoret 10-15 minuta para se të lahen flokët me shampon. Shohim shumë produkte realisht, edhe shampon, edhe sapon, shumë produkte që e kanë në fotografi. Aloe vera nuk e di se sa në vërtet e gjendet brenda atyre, kështu që më mirë me qenë natyral apo jo. Patjetër, gjen në fakt një sorë produkte kozmetike që thon që përmbajnë aloe vera, gjithmonë në varet se sa përqindje të aloe verës ka aty brenda. Normalisht përqindja më e madhe dhe efekti dihet që është më i mirë, por ato që duan një efekt më të shpejtë, që janë të themi të paduruar për efektin mrekulli bërës të aloes, atërë shumë mirë që ta përdorin direkte nga gjelin e pastë, pra ose dhe lëngun e aloe verës. Përdorimet e tjera që njihen në lëkur është edhe në shërimin e akneve, por aloe vera dhe ajo që unë do dhe të ndaloja pak më shumë sot është efekti i mrekullueshëm që ky gjel edhe lëngi ka në trupin tonë. Nga konsumimi për brenda. Nga konsumimi për brenda dhe rekomendohet mesatarisht një dozë ditore 20 deri në 50 ml,
që mund të jetë, të themi, dy lugë të gjellës. Mund të konsumohet të tretur në ujë ose të tretur në lëngë frutash. Kjo dhe ishte shumë mirë, pra ideale. Fillohen normalisht me dozat më të leta, pastaj gradualisht shkon duke e rritur. Preferohet kryesisht për të pastruar trupin nga toksinat. Ne pak a shumë folëm dhe në episodin e kaluar për toksinat dhe dihet që aloe vera është e mrekullueshme për të larguar toksinat nga organizmi. Përveç kësaj është shumë e mirë për shëndetin e zemrës dhe në enët e gjakut, ajo që është shumë e rëndësishme për të përmendur është që stabilizon sheqerin e gjak. Pra konsumimi i aloe verës për të paktën në 3 muaj, pra preferohet të konsumohet në një vit, në një periudhë të paktën 3 muajore në mënyrë që trupi jonë të pastrohet komplet nga toksinat ose dhe nga yndyrnat e tepërta dhe yndyrnat e këqija që gjenden në enët e gjakut. E din që dieta ushqimore balkanike përmban një sasi të shtuar të yndyrnave dhe këto patjetër që do të depozitohen në enët e gjakut dhe konsumimi pra i aloe verës do të bëjë që të pastrohen këto. Por gjithashtu e dim që edhe ëmbëlsirat janë gjithmonë më shumë të preferuara dhe këto ëmbëlsira pra të konservuara ose jo gjithashtu ka një efekt negativ në shëndetin tonë dhe sëmundja e diabetit dihet që është shqetësuese dhe në botë gjërësish, por edhe në vendin tonë, kështu që është mirë që të konsumohet dhe për të stabilizuar sheqerin pra në gjak. Do të përgatisë është një recetë? Pa tjetër, unë e kam preferuar atë më të thjeshtën, në më thënë me ujë, thjeshtë mbushim ujë, ujë le të jetë në temperaturë ambienti, nuk është e nevojshme të jetë shumë i nxehtë apo i ftohtë nga frigoriferi. Mjafton pra ujë temperaturës ambientit siç e kemi këtu dhe do të marrim gelin e aloe verës. Patjetër që preferohet gjeli pastër i aloe verës dhe 1% është shumë e madhe dhe gjeli që kemi këtu është 100% aloe vera, kështu që efektet e këtij patjetër që do të vërehen shumë shpejt. Ja. Unë kam një lugë mesatar, kështu që po i hedh 3. 3 lugë nga kjo pa, dhe tretin. E tretin dhe e konsumojmë me një herë. Dhe me se nuk është absolutisht e vështirë, është gjëja më e thjeshtë që mund të bëjmë, por gjithashtu edhe më e mira për trupin tonë. Përveç kësaj, është e mirë sepse aloe vera gel është një shëruse shumë e mirë e traktit gastrointestinal. Pra do të largoj toksina dhe baktere që gjënden në stomak dhe në zorë. Këto janë baktere dhe toksina që mund të jenë akumuluar aty prej vitesh dhe duke konsumuar këtë do të përpishemi të largojmë. Dihet që stomaku është një prej e njësër së mundre, si që mund të jenë ulqëra, gastriti, edhe shumë problemet të tjera, helikobakteri, por dhe në zorë, problemet me kolitin, janë gjithmonë në më shumë të shtuara duke qënë se dieta ushqimore është e thatë. Pra gjithmonë në më shumë po konsumojmë ushqime në të cilën do të përdorim lugën. Përveç kësaj, është një antimikotik pra shumë e mirë dhe antibakterial dhe antivirusal. Dihet që bakteria Escherichia coli është një nga bakteret më kokëfort nëse mund të shprehem kështu, sepse është shumë e vështirë për t'u larguar nga organizmi. Gjithashtu edhe myku kandida për kërpudha është një myk shumë i vështirë, por e keqa qëndron që nëse ky qëndron gjatë në trupin tonë, nga studimet fundit shkencore ka rezultuar që mund të jetë dhe shkas për shfaqjen e sëmundjes së kancerit. Pra, duke qenë se është kaq shumë i pasur me këto vitamina, minerale, aminoacide dhe enzima, të cilat përveç se do të largojnë toksinat, por dhe të kthejnë, të themi, rinin në trupin tonë, është një nga ushqimet më të mira të preferuara. Një vitamin tjetër që përmban është vitamina B12. Kjo është një vitamin e cila ndihmon shumë edhe personat që kanë probleme me anemin, sepse kjo ndihmon në shtimin e qelizave të kuqe të gjakut. Por ajo që është e rëndësishme dhe njësër personat që gjithmonë më shumë po preferojnë të largojnë nga produktet e mishit dhe të kthehen në vegetarian, është një zgjidhje e mirë, duke ditur që vitamina B12 kryesisht gjendet në produktet shtazore. Dhe për të zëvendësuar këtë, gjendet një zgjidhje pra tek ky lëng i aloe verës, e cila do të
kompensoj mungesën e vitaminës B12. Kur jemi tek lëngu dhe konsumimi i brendshëm, shumë persona dhe mund ta kenë në shtëpi tashmë që ne po flasim bimën aloe verës dhe do të dëshironin ta përdorin gjelin që e kanë në bimët e tyre, mirë po sa është në fakt diçka e tillë rrezikshme dhe a mund të ekzistoj mundësia që ne nuk e kemi aloe verën e duhur për konsum në shtëpi? Është vërtet ekziston një numër shumë i madh aloe verave dhe ajo që kryesisht njihet që për konsum është aloe vera Barbadensis Miller. Kjo është një nga aloe verat më të sigurta për konsumin e përditshëm nga gjithë secili. Gjithë ato aloe verës patjetër që duhet jenë të mbushura me xhel dhe që këto të mbushen i duhet një periudhë e madhe në fakt kohore nga 3 deri në 5 vjet, nuk është që mund të mbushen shumë shpejt. Por në momentin që xheli është tek gjethet atëra, mund të konsumohet, por duhet të konsumohet me një kujdes shumë të madh, sepse aty gjendet një përbërës, ja aloe verës që quhet aloin, dhe ky ka veti laksative të fuqishme. Pra duhet të largojmë me kujdes atë. Dhe personalisht do të kisha sugjeruar një xhel i cili tashmë është e ka marrë atë përpunimin minimal të themi, duke larguar pra këto substanca që kanë veti të forta laksative dhe që është i gatshëm për përdorim. Sidoqoftë, personat që do të preferojnë ta konsumojnë xhelin si produkt të brendshëm, sepse për produkt të jashtëm, xhelin që marrin direkt nga gjethja e aloes, nuk ka asnjë problem. Nuk ka asnjë problem absolutisht. Edhe për atë të pyeta, sepse mund të ekzistojë mundësia që dëshirojnë ta pinë më një herë sapo e shohin emisionin tonë dhe ta provojnë për konsum xhelin e bimës që e kanë në shtëpi, por dijeni që mund mos ta keni bimën e duhur e cila është për konsum. Është në fakt shumë mirë që ndaluam në këtë pikë, sepse për përdorim të jashtë, pra në lëkurë ose në flok, mund të përdoret, sepse ky përbërës alojin nuk ka ndonjë efekt negativ nëse përdoret si një përdorim pra jashtëm. Përndryshe, për ta pirë, është mirë pra që bima të ketë marrë atë përpunim minimal, sa po të jenë pastruar dhe me thënë këta. Pa tjetër që gjithmonë preferohet të konsumohet në një shishe qelqi dhe të jetë gjithmonë dhe më i pastër. Dihet që xheli aloe verës dhe nëse e marim nga direkte nga gjethja, nuk mund të qëndroj më gjatë se 15 ditë, maksimumi një muaj. E kështu që duhet ta shfrytëzojmë brenda kësaj periudhe. Dhe duhet të qëndrojnë në frigorifer. Anila, e tregua metodën se si ta përdorim për nga brenda, apo si ta përdorim nga jashtë, për shembull tek efektet për fytyrë, nëse dëshirojmë për akne, e kombinojmë me diçka apo mjafton vetëm ai përdorimi i thjeshtë? Po, për akne një kombinim në fakt ideal dhe minimal është i xhelit aloe verës me pak lëng limoni. Është shumë e thjeshtë, e marrim dhe këtë e përgatisim. Domethënë, si që mund të shikojnë të gjithë, mjafton të kemi aloe vera në shpi dhe mund të themi që kemi një thesar të vogël, duke qënë se nuk na duhen shumë produktet të tjera shtes në këtë rast, pra dhe të marmë dhe të hedhim në këtë rast, vetëm pak, gjithmonë varet edhe sa akne gjendë në lëkurë normalisht, po ja po marim një përdorim minimal dhe do t'i hedhim edhe lëngun e një limoni të freskët, pa dyshim. I përzirë dhe... Bëhet një përzirje shumë e thjesht edhe aplikojmë në lëkur. Kjo është një zgjidhje ideale dhe për puçat që dalin në minutë në fundit, ose dhe tek vajzat të cilat vuajnë nga aknet për gjatë periudhës e ciklit menstrual. Dhe në këtë mënyrë, kjo do t'i përthaj puçat, por e mira është nuk do të lë dhe shenjat, ato shenjat e bezdisura që mbeten nga akne, të cilat janë qeliza dhe është, të themi, një lëkurë traumatizuar. Dhe kjo, duke i regjeneruar qelizat, do të bëj që lëkura të jetë unifikuar, pra të ketë një ngjyrë shumë të mirë, pra teni të jetë i pastër, dhe është shumë e mirë gjithashtu edhe për rrudhat rrethësive. Një tjetër përdorim, gjithashtu edhe ajo shumë i thjeshtë, është aloe vera me mjalt. E përzihem të dyja dhe aplikojnë në gjithë fytyrën dhe në zonën rreth syve. Dhe kjo do të bëj pra që të kemi një lëkurë më të shëndetshme, më të pastër dhe më pak rrudhave, besoj. Po, dhe në rastin e rrudhave, dihet që një pjesë e mirë e maskave preferojnë që të evitohet zona rreth syve apo rreth buzëve, ndërkohë që kjo është një nga zonat që ka më shumë nevojë në fakt për maska dhe për t'u trajtuar. Dhe duke e aplikuar pra xhelin e freskët të aloes edhe pak mjalt në një 20 minuta, pastaj shpëlahet, do të jetë një zgjidhje ideale ose një kujdes, një SPA në kushtet e shtëpisë. Edhe tek flokët, një përdorim tek flokët ta përdorim pa asgjë tjetër?
Atëherë të përmendim edhe pak meshkujt, tek flokët mund të përdoret si një gjel i zakonshëm. Meshkujt që preferojnë të stilojnë flokët e tyre pas dushit, të japin një formë të mirë, mund të përdorin pra gjelin e pastër të aloe verës dhe kështu, gjithkohës që e mbajnë në kokë, kjo do të nuk ka nevojë pra për shpërlarje kur vendoset pas dushit. Kjo do të ushqejë flokët, por dhe do të pastrojë skalpin nga të gjitha problemet që mund të jenë në patologji të lëkurës, rasti më i thjeshtë zbokti, por edhe ekzema apo psoriaz. Më shumë këshilla mund të gjeni edhe direkt në dyqanin tonë, besoj sa që të vizitojnë edhe shikuesit tonë, por edhe të tjetrët për të blerë këto produkte. Po, pa tjetër, të gjithë janë të mirësa ardhur, të gjithë që kanë dëshirë të dinë më shumë për aloe verën, por jo vetëm edhe për bim ose produktet të tjera, në dyqanin tonë në Prishtinë, tek qafa është për ballë pompës. Anila, faleminderit, do të takojmë pas dy javësh. Me shumë kënaqësi. Do t'i kthehemi recetës t'javës, kësaj herë kemi zgjedhur 3 antipastë të ngrohtë, ndërsa përgatitjen e saj e na sjell përmes kronikës në vazhdim Gonxhe Gërxhaliu. Recetën e javës sot do ta prezantojmë nga restorani Peshk Fish House. Këtu jemi bashkë me Ledin. Përshëndetje Ledi. Përshëndetje, pse na erdhët? Mirë se gjetëm. Çfarë do të përgatisësh sot? Sot do të përgatisim, e kemi pjesë menu të restorantit ton, quhet tris antipastë ngrohtë, karkaleca salc konjaku, oktapodia me patate ullinj, edhe kalamarin e mbushur, i cili kemi mbushje me oriz, kokat e kalamarit, pak domate të freskët. Dhe kjo është e para përgatitur, gjithashtu dhe në fund e shoqërojmë me salc domate. Na duhet edhe gjall dhe është salc kuzhinë. Po, salc. Fillimisht çfarë bëjmë? Marrim gjallpin, e shtojmë në tigan. Pasi gjallpi ka shkri, e shtojmë edhe karkalecat salc konjaku. Karkalecat janë të pastruar, po, më herët. Ja, për arsye të kohës. Ndërkohën janë duke qëruar patatët, po janë të zjera para prakisht. Pasi ka kalecët, ka ma një valë, i tem kraf tjetër. Dhe më pas i shuoj me sajtë me konjak. Pasi i kem shuar, i lëm për pak sekonda. Dhe shtojmë panë kremën e qumshit. A na duhen dy patatët, Lidi? Jo, një patatë. Vesh njëra? Po. Mi afton që vëtë. Shtojmë pak kripë edhe piper. Dhe lëmë e zjarë të ullët. E bujmë tjetërën. Erkoj që i konë që pogëm patatët. Presim dhe oktapodin. Provojmë. Çfarë ka këtu në këtë përbërësin përveç që orizi që është? Përveç orizi, ka erza normale edhe kokat e kalamajt dhe tomate të freskët. E ka vardisin në tika me pak vaj hudrash edhe borzilok të freskët. Përkoj që i kemi prerë o kapodi dhe patatet, shtojmë vaj hudrash në tika. Pasi vaj ka lëshuar aromën. Shtojmë patatët dhe oktapodin. I shuaj me verë të bardhë. Edhe pak ujë. Ne përgatisim salcën e kuqe. Kalamarin e shtojmë në zgarë. E kam edhe një kalamari? Po, s'ka problem. Faleminderit. Gjithë. Sa duhet të shëndroj kalamarin në zgjarë? Derisa kalamari të fishet, mos kaloj masën e dhullë të pjekjes dhe edhe zgarë. Kështë
Shikoj, vaj udhër është t'i gati. Gjatë procesit fundit të zjerjes të kapotit me patate, i shtojmë edhe ullin, ullinja shtojmë në fund për arsye më të humbi shijen. Në kujtë salca, i shtojmë procedur shumë të shkurtë, dhe të eshe para për gatit. I shtojmë pak pirit, piper të zi. Lejdi tash fillon me servimin e pjatës. Po, së pari ja nisën ka fjallet si salcë konjaku. Shtojmë edhe salcën. Që ka shua. Ka fjallet si. Së dhe të gjerë për dekor. Më pas shtojmë ato podje me patate edhe ulliqë. A më do është t'i presë që njënë në mes altimit? Me... Në mes kështë, da? Dhe koj që gondë që i ka për kalamari. Shë salsa që shoqërojmë kalamari një për dekor, sepse gjdo shije, do cilësin, delikatesën e saj. Dhe koj që kemi shtuar salcën, vendosim edhe kalamarin. Çdo gjë u gatuam me delikatesë, me shije, me cilësi, çdo gjë me kohën e dur, normale që. Po gjithse si ngelet që pa provuar, nuk mund t'a japësh një përgjigje të saktë. Sigurisht. I shtojmë edhe borzilokun e fresk në fund, për shije dhe aromën e pjatës. Recetën që sa po e pat, ne kemi vendosur edhe online në faqën tonë klankosova.tv, në cilën mund të asheni nëse ju nevojitën këshillat gjatë përgatitjes. Ndërko për para se të ndohemi për reklama, unë ju rekomandoj produktin Nazaleze, një produkt i cili ju ndihmon të parandaloni gripin dhe ftohjen në këtë periudhë të vitit, e sidomos preferohet të përdoret në përvendet ku ka shumë njerëz të pranishëm. Pas pak rikthehemi me pjesën tjetër të emisionit, qëndroni dhe më tutje me ne. Jemi sërish së bashku. Në galerinë Qahilin, brëmë është hapur ekspozita kolektive ndërkombëtare, Hijet e Bardha, e cila këtë vit shënon edicionin e saj të tretë, e i cili edicion karakterizohet nga një gjë shumë e veçantë. Të gjithë artistët këtë vit, pjesëmarrës, janë duhur të jenë të lindur në shenjën e shigjetarit. Adea Greza na informon për pjesëmarrësit, por edhe për punimet e tyre në kronikën në vazhdim. Nuk dukjen të njëjta, mirë po ata cilët i realizuan kanë diçka të përbashkët me zvete. Të gjithë janë shigjetar në horoskop. ...23 artist, 23 punime të kombinuara, duke filluar nga piktura e deri tek fotografia, ku paraqiten në galerinë Qahili. Galerinë, normalisht që e kom vizitu dhe kom ekspozu ma herët, po me bë bashkëpunim, me organizu bashkë diçka është hera parë. Që ideja ka qene profesorit, unë nita kemi marë për të cilë organizimin edhe realizimin e ekspozitës. Muzika
Kjo galeri vjen me edicionin e tretë ekspozitës Hijet e Bardha, e cila zhvillohet pothuajse në çdo vend të botës. Një ekspozit kolektive si kjo, pa dyshim që bashkoj punën artistëve me veprat e tyre të ndara me cikle, të cilat i punuan ndër vite. Artista Shqipe Kamberi, për mes gdhendjes e skulpturës në mur, vendosit të paraqes tradicionalën. Sonte jam prezentu me dy punë të reja, që nuk i kom prezentu ma herët, janë të ciklit tim të fundit, që quhet Nusja. Unë e paraqes Nusën në punët e mia, me veshjen kombëtare tonën, dhe për mes veshjes munduam koncepti im është për me tregu se çka flasin motive tona kombëtare dhe e kom marrë Nusën si figurë për me tregu edhe një farë vllaj tranzicioni që njeriu e bën në jetë. Nusja është periudha më e saktë atë tranzicioni. Jo vetëm në mediumin e skulpturës, por ishin artistë të cilët u paraqitën me pikturat e tyre surreale. Këto janë dy punime prej njërit prej cikleve, profile dardane, që unë në kontinuitet e krijoj këtë cikl dhe në kontinuitet punoj këtë cikl 37 vite tani. Ekspozita Hijet e Bardha, dyert të saj do t'i mbaj të hapur për një muaj në galerinë Çaile. Nga këto punime i kthehemi pjesës teknologjisë edhe të lojrave virtuale, flasim për lojën Mario, Super Mario, e cila risillet në jetët tona këto ditë. Që sot, konkretisht? Që sot, do të keni vetëm në App Store për momentin, mas 2017 mundin me downloadu edhe në Android, pra bëjmë fillimisht, është papages, mundesh me instalu, po deri me një farë pjese, nuk t'len krejt lojen me lujt, pas taj blehet, po kështu pravërsisht duket loja. Krejt, për para që shka qenë Super Mario, ka që është vërë shumë e fanshme, si loje platformës të Nintendo's, ku ka është njëra për lojave matë një ora në botë, bile, është atë shumë, është të që desh me pakur e këqyra, dhe, është një italian... është interesant, me ta kuna i kanë të gjeneruatave tona, dhe mos me ditë për lojen Mario. Edhe, e po, në këtë rast, kjo është maja avancume, pak e ka grafikën më të mirë, duke ndryshe, ka të gjana shtes, që është si lojë shumë interesantë e kanë realizu. Kuptohet që tash e kemi pasë në njerë në mision, për kjo është e kemi marë që sot është lansu në installu. Normal që edhe, që kam duke mas shumë të interesant që më duke për Marjen, që është tema, është një italian i cili shka një mytë do varë si këpur, dhe. Normal që këtë leoja ka kriju Shigeru Miyamoto. Shigeru Miyamoto është kriju si pëthuj si gjitha lojave të Nintendo's, të cilat janë Legend of Zelda, Star Fox, Pikmin, Donkey Kongin, Marion, etj. Edhe kjo është Miyamoto, konsiderot është një fërtipi, edhe ishë që dhe shumë sigur se loja. Sigur se dhe loja. Sa po ka qenë o të Jimmy Fallon, që ta është në minisian, mundre me i me këshyrë, nuk dhe në anglisht asë këtë, është një fërtipi në veti, po e ka kardë dhe të kryimi loja, që është njona për loja ma të fanë shumë të krejtë kohënave. Edhe kjo, vetë Shigeru Miyamoto, konsiderot si njoni prej lojbërzve më të mirë të krejtë kohënave. Krejtë kohënave dhe më tash. Nështë ta futbolë është ma i rëndësishëm kështë, po kjo është lojë në kompjuterike. Po, tash, normal që kjo ka me qenë njona për hapave të parë, përshka këse ka vdikë, Miyamoto ka qenë në Nintendo për 1977. Edhe tash, së fundit ka vdikë drejtori asaj, ku edhe ka hi, po personë që ka bo Marion, ka hi në vend të ati, kështë që po mundohë që me ja këthy namin më të tjeshëm, si dhe mos me pajisit e reja që i ka qenë Nintendo, dhere tek tash që pi bjena dësa loj, dve qanta për telefona. E të tjetra e kemi një kuriositet interesant, është për balenën bëhet fjallë.
Dini që balenës, nevoja balenës e pas trenarin. Që është qarmyre me s'jel këtë cikëll. E po, momenti që e shojmë të është, që ka bënë balenë, është se zahënë shkëm poshtë, kur delë në sipërfaqe, para se më dojnë në sipërfaqe që e lëqëm pri vrimës që e ka mra pasi në shpindi, para se më dojnë e bënë nevojë. Tashtë, kjo nevojë kishë shumë hekur edhe nitrogen. Edhe ish një farë bime mikroskopike që quhet pitoplanktan, i cili ushqehet me këto, edhe që aja e bën me melshu oksigenin, duke marrë parasysh që kretë oksigenin që na i thithim vjen 50% për oceanit, kështë pjesës saj që marrë oksigenin i pasër, kër merë frymë, kër merë i pasër, dije që të kanë ndihmu nevoja. Në kanë ndihmu nevoja e balinës, nuk e di sa po bari ma e të pasër këto ditë si do mos në Prishtin. Këta një ma në mëshe, ma është ma e shëndet për nevoja, se sa. Sa Gjerë, normal që, po kjo balim, po saj, në që ato bim që ushqe, për i bjerë, ato këshin me ushqu nëse nuk është nevoja e balinës, në ato bim ushqejnë edhe përshqe tjerë, kështë që e ka një farë ciklë, është pjesë për mamë që e ciklë të mrekulusha për natyros. Cilë është tjetra? Tjetra e kemi, të është në krejt jak mi njësë pak me uratu në shpejt, kom janë njësë pak në është amera burë i shala. Së shpejti, shumë. Edhe në rrimë shpejt, kurse Jamie O'Brien, po shkën tek tash, po shkën me bus surfing. Ase si ka dalë vera, krejt atë. Kjo së dhe notën. E po, që kjo është më interesant, si tash qëre pamit nuk jo natë që të kjo arda, po shkën, kësë është notë. Hajde përshamë vish me notuë, po i kjenë edhe bashkë në ato që i quinë barrels, ose pipelines, në këto si tuba që bohën në përmjetë valve, edhe që i kemi momenti kështu ku përshjetë më kjartë, ta ma në realizën kështu mirë shumë profesionalit, të themi, këtë lindrim. Edhe pri momenti shumë që është interesant, është që qysh është e vendosën një dritë në surfboardin Jamie O'Brien, njëtë në kohë një e ka në kokë edhe po për cilët me një dritë nga një helikopter. Shqy që ka forma ndryshme, bërime ndryshme dritës që arrinë me edhe me papak, po në prapë se prapë është diçka shumë rrezikshme, po diçka shumë interesante. Po për këto shumë qef. E po që shysh, ajo, mos më paskon qef, po më duke nuk e kishë bërë, semi sigur. Nuk ishku heqë. Sigur. Të shkojmë të tjetra. Edhe për fund, ka vdek një fotograf, me 50 orë, ka vdek një fotograf legendar, është Rodney Spieth, kjo që po e shohim. Rodney Spieth është njëri për fotografi më të njërë të modës, po edhe ashtu portrete, po një ka fotografi të e për interesante, kështu. Jo si gjithë shumë fotograf që mundohë vetë me kapë diqka të vukër, po në këtë rasti ka shumë konceptuale, edhe ka momentë ndryshme, ashtu i regulon skerën që me u dukë si diqka që se kemi pa kur. Sigur kja rrasë, edhe kja, është njësa interesant. Gjitha këto fotografit jenë fenomenali, jenë të e për të bukra, edhe konsideruar si një legendë fotografisë. Pra ka vdekë moshën 68 vjeqare, kjo fotografën nëse bashkë për ju pëqenë këto fotografi, mundre me lypë në internet, ose në faqën në rrës pas ditë, ku do të postohen edhe këto fotografi, me emrin Rodney Smith, e gjeni me himi i këshyra fotografi tjera, se jenë definitivisht fotografi që javlenë mu pa. Të më rekubushme. Faleminderit, weekend kënd shumë, Angel. Gjithashtu ati. Ne do të kemi reklama, pas pak rikthehemi me kronikën e fundit për sot. Me sërish zbashku, në pjesën e fundit të kësaj pas dite, do të shkojmë në Afganistan për të parë një tradit të qudeshme të valzimit atje. Realisht, në këtë shtetë, ndalohet valzimi në publik i femrave dhe në këtë mënyrë, populli Afgan i merë djemt, kryesisht të moshës 12 deri në 18 vjeqare dhe i vesh ata si kur femra dhe i bëjt valzojnë. Por tragedia që ndronë se më pastaj shumica e këtyre djemve pësojnë me abuzim seksual. Gintjana Qerimi na informon për këtë tradit të rëzikshme të vendit, e këtila edhe mbyllë pas ditën zbashku. Ne do të shemi sërish të hënën që vjene, diri atëher ju urë një vikend këndshëm. Mirë mbetëshit. Njëhe si njërën dërkërcimet më egzotike që e shojmë tash që sa shekuj, belly dancing, valzim kjo që dikur knesh të sy të mbretërve, e sët edhe të njerëzët të thjeshtë. Edhe sot i kësaj dite, ky lloj vallëzimi preferohet shumë në shtetet arabe, por edhe në gjithë botën.
Veshja gjysmë lakuriçe vajzave thekson për bukuri linjat e trupit, duke u shndruar në një objekt joshës. Për ka diçka që po ndodh tash sa vite në Afganistanin e largët. Duke qenë se konsiderohet si një nga vendet më fetare në botë, një vend ku burrat dhe gratë ndjekin doktrinën islame me kujdes. Prapa kësaj, ky shtet po fshehet një sekret të errët, një gjë që qeveria është munduar ta kamuflojë. Bashabazi, që do të thot hamshor, është një term ku djemë të rinë valzojnë për argëtimin e shumë pleqve për edhë. Në të vërtet, përveç një loje të përcjellur në muzikë, këta djemë në fund përfundojnë si Clever Sexy. Isha 12 apo 13 vjeçar. Në fillim nuk dija dhe atë shumë për këtë, mendova që është vetëm një lojë, të jep ndjesinë e një dashurie, por që edhe mund të dëmtoj shumë, por parat janë të rëndësishme. Varfëria e madhe në vendet e Afganistanit ka bërë që numri këtyre djelmoshave të rritet në 15 vitet e fundit. Kjo ka bërë edhe më të letë punën e grabiqarve që të stilën rrugve apo dhe në parqet e lodrave që të marin djemë të rinë me premtimin sa të atëpunsohen ose arsimohen. Djemë duhet të kenë moshën rreth 12, 13 apo 15 vjeqë, sepse njerëzve ju pëlqenë kjo moshë. Në moshën 12 vjeqare, njerëzit nuk i pelqejnë ata. Nga mosha 13 ne i mbështeshim ata, deri sa të bëhen 20 apo 25 vjeq. Pasi është më ka që vajzat të bëjnë këtë loj valzimi dhe feja se lejon, atëherë shfrytëzohen këta djemë të gjorë. Pse policia nuk mund të zbuloj këto vende? Kjo nuk është edhe aq e lehtë që organizatat shtetërore të na kapin. Ne jemi të gjithë burra këtu, kështu që është e pamundur të mendojnë se në mesin tonë ka djemë që jepen me qira. Të veshur të grimosur, vallëzimi tyre nuk dallon nga një femër.